liruar zotin Berisha. Ai ndodhet në izoluar për shkak të një vendimarrje të gabuar juridike që vet Berisha, duke mos u bindur vendimit të gjykatës posaçme që e kishte caktuar detyrim paraqitje dhe vendosi më pas në mosbindje të masës, vendosi të merrte një masë më ekstreme. Pra Berisha nuk ndodhet në balkon për çështjen e dosjes ish kompleksit Partizani, por ndodhet aty sepse nuk respektoi një vendim të gjykatës së posaçme. Denis, po skenari si të duket, flasin njerëz se nuk janë të angazhuar politikisht zyrtarisht, të paktën do kemi zotin Meta dhe zotin Berisha që e mbyllin. Meqë përmendëm një doktor aty, ishte doktori Erion Dashur, që besoj ne e njohim të gjithë, po unë do kisha preferuar për shkakun të dëgjoja aty doktor Ilir Ali Mehmetin, i cili ka tjetër qasje... Ka ma një rol më shumë politik ndoshta, apo? Jo, nuk, prandaj them që doktor Dashur është shumë agresiv, unë kam parë statuset e tij, madje e te kalon edhe atë petkun e mjekut, agresiv në çdo gjë që ndodh në këtë vend, dhe prandaj thash, do kisha preferuar Ilir Ali Mehmetin për të dhënë një mesazh politik, do të dhënë një mesazh që dal nga dalë dhe PD-ja ka gjasa të ndryshoj. Nuk besoj me këta emra që shoh këtu, një pjesë e mirë nuk e njoh, njoh vetëm regjizorin Budina dhe thash mjekun Dasho, kështu që fakti që janë emra të panjohur në një farë mënyrë është thjesht për të evidentuar rolin dhe emrin e Sali Berishës. Pra sa më pak të njohur të jenë emrat e tjerë, Berisha gjithnjë del polsi kryesor. Por do të shohim, mund të ketë dhe surprizën në fjalën e Berishës. Doja ta prekja edhe një tezë që ka qarkulluar ditë e fundit, që e ka qarkulluar vet zoti Gazmend Bardhi, për shemb ai ka folur për një lider të ri që duhet vinë nga diaspora, që duhet të qarkullon në korridoret e PD-s. Këtë gjë e përmendi dje mos gaboj. Ose kishin për Himarën Denis apo? Jo, për Himarën jo, e kishin për. Nga Shëbat erdhi kandidati. Këtë gjë e përmendi dje dhe zoti Dash Sula, i cili her pas here nuk është se s'ka informacion, pra duket që aty ka një zien diçka. Tani do të